يا حامل القرآن. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Falenderojmë Allahun Xhelle Xhelaluhu, krijuesin tan, Zotin e vetëm që meriton të adhurohet. Paqja, lëvdatat e tij qofshin mbi pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen dhe shokët e vet dhe mbi të gjithë besimtarët të cilët e ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar besimtarë, jemi me ringjalljen e suneteve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku sot do të flasim për sunetin numër 24, i cili është namazi për kërkimin e udhëzimit hyjnor, apo ndryshe siç njihet namazi i istikhares. Transmetohet nga Xhabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu se pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam thot na mësonte namazin e istikhares dhe duan e saj ashtu siç na i mësonte edhe surat e Kuranit. Dhe thoshte: kur dikush prej jush dëshiron të vendos për një punë me rëndësi, le t'i falë dy reqat na file namaz dhe pastaj le të thët. Pra pejgamberi alayhi salatu wassalam duan e istikharës dhe këtë namaz i këshillonte që ta falin kur ata kanë ndonjë punë, kur ata dëshirojnë të vendosin diçka dhe janë në dilemë. Pastaj në fund të namazit le ta bëj duan, këtë dua caktuar e cila në gjuhën shqipe, pra në gjuhën arabe, është pak sa e gjatë për ta përmendur, pasi edhe nuk është qëllimi i kësaj që t'ja mësojmë këtë dua, por qëllimi është që t'ja shpjegojmë këtë namaz dhe dobit e tija. Pastaj gjithë se cili besimtar duhet ta mësoj këtë dua, që ta thot ose spaku, nëse nuk mund ta mësoj, duhet në momentin që e kryn këtë namaz, ta lexoj këtë dua dhe t'ja di kuptimin e saj, e cila ngjon shqipe të thot: o Zot, me diturinë tënde kërkoj të mirën, kërkoj ndihmë prej fuqisë tënde, kërkoj prej të mirave dhe të tua të shumta, sepse ti je i gjithë fuqishëm, e unë jam i dobët. Ti di çdo gjë e unë nuk di, ti je ai që i di të fshehtat. O Zot, nëse kjo punë e imja, pra pasaj e cakton se cilla punë, ai për kërkon për shembull, kjo punë e imja që dua ta blej këtë shtëpi, dua ta shes këtë shtëpi, dua të fejohem apo të martohem me këtë vajzë, pra cakton, e emërton punën, dëshirën, nevojën e ti, është më është mirësi për fenë dhe jetën time, për kohën e tashme dhe kohën e ardhme. Bëje të mundur që të realizohet, lehtësoje dhe bekoje. E nëse kjo punë është e dëmshme për fenë dhe jetën time, për të tashmen dhe të ardhmen time, atëherë, o Zot, largoje prej meje dhe më largo mua nga ajo. Më përcakto hajrin kudo koft ai, pastaj më bëj të kënaqur me ta. Pra, e bën këtë dua, edhe kërkon nga Allahu, pret nga Zotit që ta bindë, t'ja mbush mendjen se ka është hajri. Këtë hadith e shënon Imam Buhariu, rahmetullahi alejhi, në sahihun e tij. Pra, njeriu në jetën e vetë ka lloj-lloj problemesh, lloj-lloj të mira, shat të këqijash, dëshiron të vendos për diçka. Andaj, është mirë që në gjërat të cilat nuk di se çfarë të bëj, ai duhet që të falë dy recat na file namaz, pra nuk është namaz i obligushëm, por është namaz vullnetar, namaz na file. Edhe falet vetëm në këto raste kur nuk është i vendosur njeriu dhe nuk din se çfarë të bëj. Si falet namazi i istikharës? Ai normal falet sikur se çdo namaz tjetër dy recat, duke lexu, duke u kthyr nga kibla, duke i fal, duke lexu elhamdulillahin, pastaj një sure, pas ti çfarë do të qoftë ajo, rukuja, sejdja, pasaj reqati i dytë njëjtë si kurse i pare, e pasi jep selam në krahun e djathtë dhe në krahun e majt, ai i ngrit duart ka Zoti Gjellëshanu ka qieli, duke qëndruar i drejtuar ka kibla, bën bjen salavat për, apo e falendron Allahun Gjellëshanu, pastaj bjen salavat për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, edhe fillon që ta lexoj këtë lutje që neve e tham, edhe ta emërtoj punën cilën ai e dëshiron. Pastaj në përfundim të kësaj duaje, pasi ta përfundoj këtë lutje, shikon se ka po i anon mendja edhe zemra ti. Andej ka i anon zemra, duhet që të veproj në bazë të asaj. Por duhet këtë kujdes që para prakisht të hynë këtë namaz, largë gjdo dëshire ose largë gjdo friksimi. Si them, mos me anu ka njeri vendim, ka
ai që ta baj apo të mos e baj. Por të jetë i lirë nga ndikimet e jashtme, i lirë nga ndikimet, si them, e emocioneve të veta, e kajtjeve, e epsheve të veta. Por, në ndatë, sa ma i sinqert me Zotin, edhe sa ma i pa anshëm në atën që dëshiron të vendos. Edhe kështu, pas namazit, Zotit Gjellëshanu do t'ja mundësaj, inshallah ta'ala, që me i anu mendja ti dika. Ky namaz, du t'kem parasysh se falet, vetëm për ato punë të cilat njeri është i dyshimt. Mirë po, për punët të cilat nuk është i dyshimt, edhe për punët të cilat kanë argumente të prejra, se cila është ma dobishme, cila ma dëmshme, nuk ka nevoj që të falë namaz istihare. Ta marë shambull, nëse ka vendosë që të filloj të falë namazin, deri sot nuk e ka falë, tash nuk ka nevoj me bo namaz istihare, a ka me mamush mu mendin Zoti me falë namaz apo jo. Se kjo që është i e prejme, nuk ka nevoj me falë istihare, që atë falin namaz 5 vaktin t'ja nisi a jo. A t'ja nisi, a të shkojnë haqë apo jo. E ku e di qëfarë, dhe më lanë, gjerat cilat janë të prejra, janë të ditura që, dhe më lanë, cila është të dobishme dhe qëfarë është të dëmshme në ato qështje. Mirë po, namazi istiharës vije për punë të cilat nuk ki argumente, as për t'i bërë apo mës t'i bërë, pra, dhe më lanë, je në më dyshje dhe nuk ki argumente që e mundin dhe që anojnë një mendim, kanë shi mendimi tjetër. Kjo e para, dhe namazi istiharë, kur t'falet, nëse të anon mendja, bindesh se filan të bërit asoj punë është më e dobishme se sa lënia asaj, atëherë duhet vepru, duhet punu me atë bindje që të është kriju në mendje. Jo me elan, edhe me thonë, jo pe falje edhe njerë namazin istihare, nështëta mësë po mushët mendje me elan, se në fakt ati po janën epshi ti mësë me bo atë punë. Edhe kështu tash ai çfarë të baj? Mendja i ka anu me namazin e parë, me bo atë punë, tash kjo thotë jo, pe fshim pe trunit, s'pe konsiderajt vlefshim këtë namazë dhe këtë bindje. Hajde edhe njerë të falem. E nuk i lejot mo që të ndrej mendimin e ti. Përveç, nëse silën argumente të reja nga një djetar, nga një hoxhë, nga prindi ti, apo kushdo kof tjetër njeri i menqur, silën argumente, se ma sakt është të vepruarit kunder ati namazë ose asaj bindje, pra nëse silën argumente. A për ndryshe, jo. Për ndryshe jo, nuk duhet që të ndryshej mendimin e ti, por edhe gjithashtu, nuk ka nevoj mas namazit istihare, që të pret edhe ndo një argument tjetër për ta bind Zoti për atë pun që ta bëj apo të mos e bëj. Shambull, nëse e bind se duhet ta falish namazin, ose duhet ta blesh filan tokën, ose shtëpin, ose makinen, nuk ka nevoj me thonë të pres, ndoshta Zoti në andër, edhe njëherë ma konfirman këtë pohim, edhe me prit andrën. Jo, bindja kriot në brendësin tanë, në trurin tënd, edhe qetësot zemra jote. Në momentin që qetësot, mos prit andra, mos prit ndonjë argument ose me të folë dikush natën, ose më uqu jerëm edhe me ndëgju diqka. Pra, ti do të punësh ma atë bindje që të është kriju pas ati namazi. Bindja mund të kriot me njerë, mund të vënot pas, do më thonë, disa ore shambull, edhe duke analizu, duke mendu, duke të qetsu mendja jote, anën që anej, edhe vepran që ashtu qështë të është qetsu mendja pas ati namazi. Andaj, duhet pra pa tjetër, edhe është të domëzdoshme që ti përmbahemi, asaj ati qëndrimi, ka në ka anu mendja pas namazit të istiharës. Se përndryshe nëse nuk i përmbami asaj, atër e hum vlerën namazit istiharës. Atër i bje si kur, stakfrullah, me loz besimtari me këtë namaz. Me sunetin e pejgamberit, me ullzimin e pejgamberit, edhe me mësimet e Allahut, edhe me atë animin e mendjes ka Zoti. Pra, Zoti e bind, e qetësën që ta bëjnë këtë punë, a i për i natë qotë edhe pasaj thët jo. Jo tash nuk du me bo, du me lan, du me ndru mendimin. Dobit e namazit e istiharës janë të shumëta, fillimisht njeri u cili e fal namazin e istiharës jep me kuptu ose kryon sjell argumente se zemra ti është i lidhur me Allahun Azza wa Jall. Ai është i bindur
karşı ndaj urdrave dhe mësimeve të Zotit. Ai beson se Allahu Gjeleshanu do të qetsoj aty ku është ma khair. Ai i, si me thonë, i bështetët Zotit se Allahu Azze ve Gjel kam jasë gjedh anën matë mirë edhe mendimin matë mirë ose animin matë mirë ka khairi edhe bereqete. Namazi istikharës gjithashtu ka dobi se praktikon sunetin e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Dobin tjetër e ka se e ngrit në gradat e Zotit. E bën një prej praktikuesve të sunetit. E bën një prej besimtarëve që lidhet me Zotin edhe nuk jet në hamendje në jetën e tij. Pastaj është i kënaqur, ky namaz ka dobin se kënaqet besimtari me caktimin e Allahut. Nëse janon zemra ka një anë, edhe ai qetësohet me ato dhe vepron si pas ati mendimi, asaj bindje, a i jep me kuptu sa është i knaqër me caktimin e Zotit Gjeleshanu që ka ba për këtë besimtar. Nevoja e jonë për këtë namaz është e madhe, sidomos në çështjet vendimtare, për të cilat nuk kemi ndonjë argument i cili na e anon mendjen ma shumë ka njëra anë se sa tjetra. Andaj, edhe kjo është një dobi se neve, pësi që kishtë jemi më të qetë. Kur e krymë këtë namaz, çdo që vendosim, edhe nëse na del mas 10 viteve se ka qenë gabim të vepruarit në atë mënyrë, e këndasht me vepru në kundërtën, neve themi jo. Kështu më ka bindë mu Zoti, kjo pas ka qenë sprovë për mua, dhe unë do të bëj sabër se unë e kam dëgju bindjen time që ma ka qua Allahut, që ma ka mbush mendjen që të veproj kështu. Pra, nuk hidhrohet me atën që ka vepru, nuk i bie pishman me atën që fari ka ndodhë se ka mund të jetë ajo sprovë për ta. Por, për them, me kusht që atëherë kur e ke falë namazin, me qenë largë çdo interesit dunjos, largë çdo epshi, dhe mendja e zemra jote me qenë, dhe më thonë, të pandikuara nga shkaqet e jashtme përveç bindjes direkte nga Zoti fuqiplot. Pashtu, me anë të këti namazi besimtari, si them, ishtohet shpërblimit të Allahu Gjeleshanu, ishtohet edhe pozitat e Zoti, se i drejtohet Allahu Gjeleshanu madhurim, i drejtohet Allahut apo e vërtetan të Zoti Azza wa Jall se unë ty të besoj e Zot edhe jam i knaqur edhe dëshiroj që ti të ndihmosh në çdo çështje, në çdo vendimarrje që unë dëshiroj ta bëj për jetën time. Pra, këtë ky sunet duhet të praktikohet edhe mendoj se shpesh nga njerëzit është i haruar Zoti na falt edhe na bof për atyre që praktikojmë, sidomos në çështjet vendimtare të nderuar besimtar të jetës tuaj, siç thash është blerja apo shitja gjërave të shumë të çmuara dhe të rëndësishme për jetë, pastaj martesa, qoftë e vet personit, qoftë ndonjë evladi ti e djalit apo vajzës vet, ndonjë vendimarrje, për shembull ka disa musliman të ri, djem ose vajza, që nuk din çfarë të zgjedhin nga shkolla e mesme apo nga fakulteti, çfarë drejtimi të marrin, ku të shkojnë në shkollë, në shkollim etj etj. Të gjitha këto duhet t'i kthejnë apo duhet të qëndrimet e tyre t'i kthejnë te namazi istikhare, duke ju këshillu gjithashtu që edhe të hoxhallar të ktheheni, të udhëzoheni përmes fjalëve të tyre, përmes mësimeve dhe këshillave të tyre, që bashkë, domethënë, të zgjidhni çështjet e juaja dhe në fund të pasoni me namaz istihare, pasi të konsultoni me njerëzit që ajo le të jetë vendimi i fundit dhe të veprani në bazë të asaj që Allahu Azza wa Jalla u ambush mendën për ato punë. Pra kjo është një sunet shpesh i harruar nga neve ashtu siç edhe përmenda, ku lut Zotin Azza wa Jalla që ju edhe neve ta praktikojmë gjithmonë dhe lut Zotin që gjithmonë të na ambush mendjen, ka është më herë për dynjan dhe për dinin ton, për tashmen dhe të ardhmen ton, sa jemi për këtë dunja edhe për botën tjetër. Allahu na falt, Allahu na bëf praktikues të sunetit dhe gjithashtu na ringjall në botën tjetër me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, me pronarin e suneteve dhe me mësuesin e mbar njerëzimit, duke kërkuar nga Zoti që të na fal gabimet dhe mëkatet tona gjithmonë. Walhamdulillahi rabbil alamin.